Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Enca Haxhia nuk kanë të ndalur me postimet e saj provokuese. Këngëtarja bëri buj pas publikimit të fotografive nudo dhe llogarisë në faqen për të rritur, ku ndjekësit kanë qasje kundrejt pagesës. Por nuk ndal me kaq. Enca ditëve të fundit vazhdimisht është faqur krah Beartit, i cili do të jetë pjesë e videoklipit të saj. Nga pamjet e publikuara deri më tani, shihet se video këngës do të jetë me skena intime. Në të fundit, këngëtarja shihet sipër Beartit në shtratë në një skenë jashtëzakonisht provokative. Në një tjetër fotografi, ajo shfaqet e veshur të jetë seksi dhe paralajmëron hakmarrje për dikë, bazuar në fjalët e shkëputura nga teksti. Jam te shoku yt i ngushtë. Na jena me një shtratë.